Po, që duhet me pas parasysh edhe diçka. Sjellja e Albin Kurtit nganjëherë mund të jetë e pashpjegueshme për ne, sepse është person që funksionon me instruksione. Ka mundësi për momentin i ka instruksionet e tilla. Po që është kameleon. Teori konspirative bre Ermal, ti Lem se, lem se, po. jo pa arsye po e them këtë. A e pave veç cila akuzë i ka bo përshtypje, se është njeri i Serbisë. Veç qajo i ka dhimt. Sepse qajo e zbulon. Cili patriot s'është akuzu për diçka të tillë? Prej Hasan Prishtinës e krejt. Të tutje. Qajo, pikërisht akuzohen patriotët që të tillët që të që të tillët të fshihen në mesin e patriotëve. Po. Pikërisht. Po a e pave çka i ka djeg këtij? Se e vërteta të dhemb. Absolutisht asnjë akuzë tjetër s'i ka bo përshtypje, përveç asaj, qendrores. Kjo është irrituese për shikuesit. A ti, po shqetësohesh për gjendjen e shikuesve ti, a? Po. Njeri që na ka thonë qëto psikopati çmendu kokëtrashë e zi, po le bre ama boj. Veç qëta domethonë duhet me pas parasysh. Nganjëherë, sjelljet e pashpjegueshme të Albin Kurtit, Duhet ta keni parasysh që mund të jenë të tilla për shkak se nuk janë prodhim as dëshirë e tij. Ky është mjet, ky është vegël. Ky është vegla Kurti. Kaq është ky. Ë, Visar, a vjen te miku yt me bo po për 4 minuta, jo, po i duhet pak ma gjatë me bo parlamentin e Kosovës. Qu marove qeverisë. Marove. A, e paska pregadit, mirë. E kom bo për mos me pas askush problem në këtë vend. Pra, tash unë duhet me caktu sa menoj që i marrin partitë, po. si deputet dhe pastaj kush nga deputet do të jenë po. deputet. E na në fund kena me t'i ngje, ti zgjedhi deputet. Jo, unë i kom krejt me numra. A, mirë. Jo. Kështu. Me Lëvizjen Vetëvendosje. Unë Lëvizjen Vetëvendosje e shoh si rezultat në numër të deputetëve pas zgjedhjeve në mes të 38-shit edhe 41-shit, 42-shit. Okej. Qëtu e shoh si kështu si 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 rajon. Dhe e kom gjetë një farë mesi, kom thonë ok, 40 deputetë i bën Lëvizja Vetëvendosje. Okej. Pas këtyre zgjedhjeve. Dhe nga 40 janë këta. Nga 40 janë disa që unë mendoj që kalojnë sepse s'un i nali, E disa që unë mendoj se ish kon mirë me kalu, e nashta s'un i çoj. Pra është një përzierje e listës, besoj që muni me ditë kush, kush është ku. Ishalla s'ta dojnë tash. Kush është ku. Albin Kurti mendoj që kalon. Mendon, a? Po. Gjasat e mëdhaja i ka do me zemër. Cili Albin Kurti? Glauk Konjufca, po. Donika. Albulena Haxhiu, po. Donika nuk kalon? Unë s'kisha pas qef me pa në kuvend, dorën n'zemër. Okay. Do të aty një kompromis e theksoj. Po. Do tash disa për shembull Donika Gërvalla Schwarz, ja keni pa që e ka qit, domethënë faqet vet, një të Gallupit që thojke ajo, ku Kosova është dalë në vendin e parë për sundim të ligjit edhe rend. Edhe ato ne kishin shpërnda këtë ambasadat e Kosovës. Unë kjo më tmerroj. Ju më tmerroj qysh mund me kon kaq i padijshëm edhe kaq dashakes. E po do të me si ajo me kuptu. Po. Shyqyr se kuptoj. Prandaj s'u vështirë.